Në Tiranë vazhdojnë të prishen kioskat. Sot në mesditë janë çmenduar dhe shkatëruar kioskat mbrapa Ministrisë së Mbrojtjesë. Midis morisë së kioskave ju ka ardhur radha edhe kioskave të librit. Por kjo është kundërshtuar nga shkrimtarët dhe personalitetet e njohura. Teodor Keko, shkrimtari i njohur, propozon disa zgjidhje për kioskat e librit. Tarif të prishin sot kioskat librari, do thotë domethënë që ta prishish komplet edhe këtë treg shumë fragjil, shumë të thyshëm të shpërndarjes së librit. Edhe do thotë domethënë që jo vetëm të ti bësh dëm shumë të madh kulturës në përgjithësi, por do thotë që edhe shkrimtarët edhe përkthyesit edhe botuesit shqiptar ti vesh në vështirësi të jashtëzakonshme. Një nga këto vende për shembull që do t'i propozoja unë Bashkisë së Tiranës edhe qeverisë shqiptare do të ishte që të jepnin atë pjesën mbas Skënderbeut, lulishtën poshtë, e cila me shumë pak shpenzime po të mbulohej nga sipër me materiale gjus fabrikate të cilat mund të prishëshin faralet i ditë tjetër, mund të kthehej në një shopping biznesi kulturor, ku të kishte vetëm dyqane që të shitsin në mallër kulturor. Botuesit e librave kanë kërkuar që kioskat e librit të mos shkatrohen derisa të gjenden mjediset e tjera të përshtatshme. Nëse nuk gjendet një zgjidhje shpejt, botuesit thonë se tregu i vështirë i librit do të shkatrohet përfundimisht.